Quindi c'ho questo Game TV, parla se mi chiudi il video, che chiudi il video non ti metti, ma stai a vedere che chiudi il top, posti che il link in description, per scopo fiola, me po, edhe ma stai che tu lidhët. Per questo video i du 300 like-a, please please please, bani një please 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 please, edhe kër e chiudi këtë video janë 10 episodat 5, her 5, 10 episodat janë gatshme, po menoj vetëm më ingjizu teksti o gati për hetë parë unë një tekst me shkujt. Okej, mos ju thima shumë, shok që një një video në ati, hadhe një këtu, bërë një like, shkujt një video dhe në fund, leni komentin, që ose du të nesen me ndru, që ose du të nesen me bo ma mirë, edhe për fund, mos anë me bo like, share, comment, subscribe, shkujt një video, më puqe kini, bye bye. Po, ure. Po. Ndiko. I mora ato paret, krejt i kom kry, mës asine, mës të ndin. Krejt paret i kom marrë. U kryoj problem. Ska më problem, ej. Kusht merë pare mu, duhet mi kthy. Nëse si kthen qaq, i kthen 3 herë ma shumë. Alo. Alo. Gafura e ti? Po, unë jam, urna kush në telefon? Qaj tu bo? Që i që tu neje me do shok në qytet. Po, a? Po. A Që je ka në Los Santos? Bashkë që aty jo me një kafiq. Aha. Meci është? A, Meci, jo së njoftë apizonit, nuk njoftë atë A, tu pas ka ja, ndryshu, kur vjen që tu na folim. Okej, s'o problem. E. Aty më ki. Kirat, që tu? Po. Dika për hirat. Qati për hirat. Aha, i paske pru edhe jaronat me veti, a? Asti, Mo, ti kush e ke armën, e ke ule armën. Dorën, Birgi. Mos u nxe, Birg, mos u nxe. Po, ka dole. Unë tash edhe pak du me shku, qit i kjeret aty? Qitja 8-20-at. Qit i kjeret aty? Posh, është me uj, a? Nuk është me uj. është me bombe. Ata vras. është me bombe. Ska besim, mafi, ska besim. Ikim. Qoj radio, ta shoha ka na e lajmë të mirë, a na e lajmë të keqë. Fytyra në kitë botë, shiko, kaina. Se shpirtin në kitë. Kjo nuk shkon me të leme, kjo shkon me të leme dashni. Parët mund mi pasë, po shia nuk e ki. Me bugara këtë maraton, si ligara po gjënë. Këtë ditës pare në mjën fare në këmë. Dhe dhe me Mirëmbrëma shikues të ndëruar, jemi me lajme fresh, kemi do informata të reja. Tani mund t'i ndiqni këtu. Gafur Mafia me bandën e ti është plagosur keq prej mafijës Gamecos TV, Mecit. Arsyeja ende nuk dihet, policia ka identifikuar që janë vetëm 3 persona. Babloki i asaj mafijës nuk është në atë rreth, vetëm këshilltari me dy ndihmës e ti. Ata janë Gafi, Kani dhe Bruda, ndërsa shuki si Babloki i asaj mafijës nuk është aty. Ata janë të dërguar në spital dhe janë në gjendje kritike. Nuk dihet a do të pështojnë ajo, dërsa mafia Gamecos TV është në arati dhe e kërkon policia, dërsa shtëpia e bandës së plagosur është në mbikëqyrje të policisë dhe nuk lejon asnjë gazetar të merë informata prej tyre. Dhe po ashtu, vazhdoni të randishti me muzikat të ditës që janë hit 2016. Nis ta dhe në spital, ta shur shka po ndoll, shka ka atje, a ka polici, a ka sigurim. Prej largit po do këtë qitë, një ambulancë po shijet, sigurimi malë koka që kjo po pëlqen, një patigord tre kjera në shta ka alam njerëzi mena, këshyri për para shako, policia, kontrola malë koka që kjo është mirë, policia po në mbron, po në shta Ai ka që njerëzit mu për cilë. Mami të largona dhe i banes, të shkoj të ndroj të teshat, edhe këqyri mas të shka me bo. Në është të mbjen në esen në men. Parkona mami këtu posht në garasht. Hina në garasht. Ti sho kjerat edhe një herë për herë të fundit, në është të nuk shijem një kod gjatë, po shka me bo, që shtu e vendosa unë e vetë. Hypi nelt edhe tash është tash ka me ndoll hina në banes ma mirë përshkoj pak po ullna
pulla pak të menoj shka me bo. Ja të këshyri shako për jashtë që shosht që detash po do këtë po a njëri srin hurt qon njerëzi më për cilë po ullna këtu të menoj shka me bo. Aha, mran mendi shka qu monstri ullt qkoj t'i ndroj teshat edhe mas ne këqyrim shka kina me bo. Zhdrypi posht në katin e par na shtakar na i sen mirë me vesh si t'vesh i shkoj pak pushoj indrova teshat qëtrina tash pak t'pushoj edhe t'flej pak na shtam za gjumi. Okej, këqyrim shka bëj kur t'qona pi gjumit. Spitalin e këqyra full sigurim, shpijen kryesore e këqyra tonat sigurim e pat dishka po ndoll këtu qkoj dhe nëzyre njerë të shok po aj meci gjithë ka ushtar të vet i ka parku që ty që këku po këqyr zbon kështut që edhe këta dytë këtu ma minu dhe t'largon në nëzyre edhe t'i kipi që ti qytetit dhe i sa o vakti o ma mirë për fillim ta më shefi unë e këtë kërë dikun jo këtu zbën se tim nga rështë mësoll në i kushit dyshimt ja që këtë dyku i kalon s'pokuzoj me tërpi kjerit shka me bo këtë kush s'po në emrodë telefon këtë plagosë në spital. Se ka qitë edhe këtë femë, jo, që aja ty po më këshyrë. Qëfar njeri është ta e, shka i kam bo ata që i ka plagosë. Qëtu ta lo, për fillim qëtu po e lo, edhe kjo e dyshim. Po talë për kjeri që ka ndollë në të ndollë, po ngoj dhe në zyre nëllë, shpejt. Shollë sëm shenë në kush. Ngoj more ma shpejt. Po hinë nëtë në banesë. Zemër! Po, po, kumni, kumni! Ka dollë dishka keshë, dhe sigurimi... Dhe sigurita i du këtu, dhe të poshtë, dhe të nëtë, gjithë ka. Shpin kryesore kërkush mës me ija as mës me dalj. Po ndrona une po i marrë të tesha ma standart. Kuku ma standart, shka ku marrë. Për mës me më diktu edhe për iki për këti qytetit. Shka me marrë, s'po di shka me vesh. Kom shumë probleme, qëtu të po veshna. Mës me më dalu. Ti shka me botash ma shpejta, bravo, qashtu përshkoj deri në lom teme të menoj edhe të kalzoj shka me bo po unja qëtu se si kom këta jarana ma zveti edhe ta këshuri shka ku duk me bo ta lo altijen të ullja edhe të menoj me thyr bodyguardin me thyr halo balonën, mik për qytetit dhe i sa sqecot puna. Ishka me bo këjti kon plagosen troni s'po punan na shta hajt ti këqyri paret njerë sajnë aty a i kon ma arm mirë paret edhe ti shkoj punës t'i vi e thiri e kon ma të shokin tëm që i ka bodyguardat e mirë që se mlojnë mes trugës okej për shkoj ta këqyri që shos situata këtu që t'i kush ka prek, t'i shka që shpërshijet armët t'i sho armët
Arm t'i kam kejt në t'ven, full, krejt. Mir. S'po marrë kur gjoj, kap, altin e kam azi. Shakon këtu. Ku jam parat marrë, qysa parave so këtu? Na shta ja ka lyp borqin, na e borq. Edhe këta ja ka këthy, edhe i ka plagos zara. Për qatë pun. Se di. Se di shka me bo. Ndrova, sigurimat posht i kom. Ta këshyri mosa me kusht. Shumë jëmë të më përcijet, që e atje një kjerë. Qërë e kjo dyshim, që gjipi mecit. Një pi këshiltarve të mecit kjo është. Shka ku me bo, ooooooo. Prit të thiri dikon telefon. Alo, mirë dita. Alo, këshon telefon, mirë dita. Mudesht. Magnumi mudesht për do patikarda. A mundet dikon me ma siguru një që muj mi besu atina më mlargu pi qytetit dej në aeroport. Po pa tjetër mundem, po sa kushton, sa o pagesa që do të paguasht i atë person. Nuk ka problem për pagesë, vetëm krye e me gjallë me dalë për këti qytetit. Ku gjindeni, cilin lokacijan? Rrugë është. Në regull pra, për 5 ose 10 minuta aty e ki bodyguardin njërin prej me. U bo zotni, faleminderit. Shemi për 5 ose 10 minuta. Përshëndes rrugë të mbarë. Zyra e me shihem kur i kry problemet via pet. Karikat e mija shihem. Zemër, shihem une përshkoj më skaj. Kur vi këthena me ma shumë men. Edhe me ma shumë miliona. Krye ti punën edhe kërkujna më sjep asni informacion se di shkujem asë shkajem të bo. Edhe më puq e ki. Pa pa! Po do... Po shtrypi posht. Po hypi njerë ta shok kulmin edhe po shtrypi posht. Ishala e ka prua i bodyguardin posht. Ta shok kulmin njerë që shok. Mos po më përcjel na i kush. Tjera pas ka plët. Po shtrypi ma mirë posht. Ate përshdrypi posht. Ishala mui me pështu gja. Ha, e pas ka pru kjo, që? Përshëndetje, ku sheni ju? Përshëndetje, zotri, unë jam njëri prej bodyguardave të Magnumit. Ani mirë, a mund është pëm siguru dhe i në aeroport? A jeni ju shuki? Po. Okej, pra në regull, mundem, por... Ajde urnë, zotri. Okej, u futa unë mrena. Deri ku ke lokacionin, val? Lokacionin ke deri në aeroport. Okej. U kry, hina. Ta siri një aeroport, një lëpran. Alo, Pegasi, a mund është ti alo balon lux me ma... Me ma rezervu për me njëher? Po, zotri, me njëher. Okej. Ani, shoq, shka vë bësh, haje mirë? Mirë, zotri, ju, si jeni? Mirë, mirë. Qysh përshkon, apo kini raste shumë, apo mrani? Kemi shumë raste që po vrojmë, po plagosim edhe po hajmë njerës. Ani mirë, punë të mbarani. Unë s'po mujë shumë me folë se jëmë të përcjellë mu shumë. Se për shka, për qëfar arsye i vë pjë përcjellë? I ka plagos mafiozi kryeson në ashtaj njëni Game Coast TV i njohur si Meci, i ka plagos ushtarë të mi.
Ja rama po, të mi edhe këshiltar të mi. Po, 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 e një, pedi, pedi atë rastin, pedi, është në përlajme, gjithashtu edhe policia është duke ndjeku shumë atë rastin. E une po këshyri me pështu kryën teme, mas te ku këthena, këshyri shka bëj. E kini pikën, me anë aeroport me kam pru mu Alebronin që sa më lajmëroj Pegasi, doni mu fut me anë apa tjetër, edhe më qu dhe, sigur deri hymi në aeroportin. Okej, okay, a ka mundësi ta shikoj atë pikën unë në mapë? Hyni ju mrena, poshtë e kini drejt me njerë. Se s'po guzoj me qu telefonin se policia të më njekë. Ta në kohën. A ju kështu t'hini në aeroport, a? Na e kemi kështu. Okej, okay, si të mrejmë atje të kalëzoj shka du të me bo. Okej, okay, zotri. Jeni të e po? Që atje drejt, drejt. Pak majt, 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 majt! Bravo! Nuk e shikoj do të zotëri se ka mjegu. Hini drejt? Oke, okay, që përbol ju e këthoni për mas. Oke, okay, muni edhe këtu mu mlion, unë e shkoj me kom. Panderit, shefi ju ty të pagun. Gjithashtu s'ka, përse zotëri? Taksho edhe një e Los Santos për herë të fundit. Zoti e din kur kthena. Na shta kur mo. Po. A Lebroni po mbret. Mishola m'largon pi qytetit. Edhe ta këshyrim qysh kina me bo. Edhe pilotin e ka në afru. Super. Okej. Okay. Përshëndetje, si jeni? Mirë se pjallë, zotri. Dhe shta po m'largu pi këti qytetit. Pa tjetër, hamo se ka ti lokacionin taj! Sa ma lërë? Sa ma lërë për këti qytetit? Në reko zotri, pa ti të pa! Kur këthejna zoti e dina ka më mprit atë shok të mi. Po, ko është une me ik piktuit? Ko është... Kur këthejna me shkatruat mafjen... Edhe... Mi avnu pikën. Shiemi pas. Domi po mthir, hade dom, kalzo zemër, shka ki bo. Upo, upo, t'kuptova. Upo, ti e zavensi ma vedesa që mune këtu, ti e zavensi. Ti e këshiltari kërësor. Ata e në spital, zoti e një moft ishala. Upo, hade, njemi. Tung, tung, tung. Ku mri këtu nga për këto shkretira, kjo është baza jeme, kjo është veni jem, kjo është Sicilia. Tash këtu du të me kryu unë e venin tem, edhe me shku mu vakmar, me këthy shok të mi, me këthy balin apet, balin e mafjes me këthy, aj mum ka shkatru. Aj mu ma ka marrë punën. Aj mu mi ka marrë. I jaranat ma të mirë. One i këthena atina edhe i ka dhe shka du të me bo. Po për fillim du të marrë këtu. Nashta e kom në i shok që e takoj. Nashta jo. Sti shaku me botash. Nashta takona me dikon. Dula piktuit. Faleminderit pilot, shifa. As. Ku ku morë këtu na për këto shketira. Po, arsyja që vjune këtu është mi pështu shok të mi. Qështu që shijem na pas pakti. Kur e boj një shpi. Edhe kur janisim i bo punt. A bon, që aty
Këto buk të marrë po, a bërë edhe këto me marrë po. Falemderit zotri, shumë kini një mu. Deshta më pyta, ka dikush që e banesa me qira me flet? Ja zotri, qysh skobe? Sicilia është e madhe. Oooo, shuki. Oooo, Pablo. Po qka t'ka qetë mare këtu Sicili me arti? Që valla Pablo Meta këtu, ata shiltarët e mitë plagosën pi Mecit, e njo ish Mecit pi familjes Alcatal. Po mërë shumë mire njo, qka e miri ka gjithë ati? Erd, i paska plagosë ata keq, e unë i kanë Sicilim një farë shoki magit, më prunë i denë Sicili, tha aty e i lirë, s'mu isha me t'kontaktu burt, qku e u, pshka e t'u bo? Po mirë bur, a kif... Tash nuk s'po di që shtysh me thana, ki nevoj për ndima nëj sen. Po burë që se kina i kerë me ma gjetë mirë për fillim. Për banes gjeti kur dishka me fo, me flet. Përveç kirda, ki nevoj për dishka tjetër. Jo valla burë, jëm të e prit një thirje pi Gjermanis. Një vlavi gafit i voglim, i shala i shkojnë lajmet ati që e ka të vlavit plagosën e të vjen të une këtu mu pak marë. Okej, pra une ty muj me... Ofru diqka, hajde me mu jasht. Ve Pablo, si djali ri po do kësh 90 vjet i ki. 90 vjet i bona, shumë shpet i bona. Si uj kan shku këto vjet. Që e shku... A paske bo pasunin Sicili? Kom bo miliona që sa stimi nje. Na atje në Kosovë kina në njëse krej Sicilia e është e jotja. Krej to e jemja. Që ki nevoj... Që kjo vetura që ki qef këtu i sigur tje... Shumë je i sigur. Që t'oltajmeri na? Falim diri. Jo, jo. Oltajmeri po se po edhe këtë ganeri këtu nal që e ki. Pablo, une t'jem të i prit një thirje, që ose më duhet në esena, mu i me t'thin telefon. Iq, më stanin, thirëm, më stanin kur tush. Ku e ki shpijen këtu në Sicilia, mu i me dit? Mu ish me dit, pa tjetër që po. Ma ja pish lokacionin, ma sh... kalzojsh mas dikujnë, a qysh mu i me gjit? Ta dërgojnë numër telefonit. U bo Pablo, falemderit, e kur staroj qëto, kur vish në arën Kosovë që fse këthejna gjallë është nosh? Pa tjetër, dalim pa tjetër. Po më duhet edhe një vozit si joti po të këshyrit gjem të e prit këtë thirjen pi Kosovës, që fse mujnë pi Gjermanis, që fse i ka një ajlajmet e Kosovës atje në Gjermanin në Stuttgart, mundet më mnimu, në e qysh. Oke, okay, pra pi me e që ka që pate, do me thane lype një kertë sigurum. Falemderit Pablo, a? Gjithashtu, s'ka problem. Që kjo për gjyshin të mjetë të mni mua, për vitën, a? Ooo, ato se haroj kur se mi ka bo shumë miram kë mi ka bo. Falemderit Pablo dhe njerë, une po e marrë tash këtë kjartë, e kum gjithë këtu një banes këj më tha, që ose du të dikun me shku me flajt, okay, që ose jo të kontaktojmë na, mas dikun atë boj selam, apet. Pa tjetër, pa tjetër. Ajde Pablo, shijem. Oke, okay, pra shijemi. Ta marrë une këtë kjartë Pablo. Qëfar njeri Pablo e më nimoj me njerë. Zara Vito gjyshi jem. I kisht i ka nimoj atina shumë. Ku mu i me flejt. Nashta nesën sabam thiraj. Ti ves këta dytë. Shalla i kanë shku lajmet në Gjermani, i Kosovë. Mirë dita, a deshta më pyt dishka? Pa zotri, shka deshtet? Deshta një banes me qira me morë në esen vetëm me flejt në një dy dit. Doni me shku atje posht, e shini rëjtorën, pak majtë hini edhe që aty e kini për bol. Falënderit shumë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Që shtate rëjtore atje posht. Une për ju lo. Po shkoj tash deri te rojtoria, që aty nashta mujt dishka me gjithë me flejt. E njesër e thiri apet Pablo në dishka për armë më kalcu, ku mujt mu furnizu, edhe këshyrim shka duhet ala. Qe ku ku ka shpia që shpesho, që tu ta parkoj kjerin, në Sicilije në burës du ta shajat mi njek. Qe shtu që tu e parkoj unë e kjerin, e në epizodin e dytë,
këshyri ma pun thirin pi Kosovë, pi Gjermanis, që vësi i ka një lajme në Kosovë, mirë që ose jo, apet, shnosh.